Të ndonjë arnaut, të ndonjë arab, për shembull libri Do kërkoj llambën e Alajdinit, është e lirojmë katlanin në dhomën tënde. Aty jam mundu që do jetë i urtë si çdo vdekatar. Të mbron nga syri i keq. Derisa unë qet pyllin rreth shtëpisë. Unë besoj që është e me kalu prej një zhanër në një zhanër tjetër. Në horën arbëreshe, shkel pastaj. Do më thonë te libri 7 që është me ese filozofike. Me Don Vito Corleonen do zbresim në fund të deteve. Jam mundu të Arin e mbretërive ta nxjerrim. Që mos ketë të varfër në botë, urie, padrejtësie, kush të mos des. Predikuesit bezdisshëm. Po edhe aty Në Palermo do i mbyllim katakombet e kampusit. Më të qarta. Jo shumë filozofi e vështirë është, do të më kuptu edhe prej Nuk mund të shoh një fëmijë se rre atë qetë në gjithë atyre kufomave. Mandej tek libri as në ëndër nuk mund e shoh. Tjetër të biseda. Do të vëm dryn e harresës. Aty është më shumë Lumi të gjitha do t'i kemi, të gjitha. Filozofi. Ende më beson a, marro që jemi vogël. Unë rrej bre më shumë se Dreni, se Iliri. Çdo thonje, se çdo Rrej më shumë se krejt Ulpiana, Dardania. Vetëm ti do të jetosh 1000 vjet. A je në rolin e autorit, rrëfimtarit apo personazhit? Tash për shembull tek libri 8, po, janë më shumë monolog spiritual. E kum qit veten edhe në pozitën e prindit, po edhe të fëmijës. Do me thonë, që shi jep prindi këshilla fëmijës dhe fëmija i merr ato këshilla. Po, arti e lejon me bo këso manovra, këso lëvizje. E bukur është kjo. Më trego pak për titujt e librave tjerë që ti ke zgjedhur t'i promovosh sot përmes këtij emisioni që gjithsesi gjithmonë ka për qëllim të promovoj talent të ri në letërsi, por që synojnë të prekin shumë suksese. Këtu i kam, do me thonë, 6 prej 8 botimeve, po. Në mungesë 2 që nuk kam pas ekzemplar. Libri por, Vargje përkushtuese një, dominon tematika patriotike atdhetare. Është libri dytë Vargje përkushtuese 2, do me thonë që këtu e kom bo një lloj kapërcimi, kom dalë pej atdhetares ka tematikat sociale. Libri tretë është Në detin e dashurisë e të thenjes. Vetë titulli Në detin e dashurisë, do me thonë, kom shku për dashurinë mes familjes, dashurinë për kombin, po dashurinë edhe mes çifteve, me pas një harmoni. Tek libri i katërt, Kur shpirti ka etje, edhe atë libër mungon këtu nuk është. Është libër edhe ai që ka të bëjë me dashurinë mes djalit edhe vajzës. Libri 5 po ashtu është tematike e dashurisë. Libri 6 është ese, ka për dashuri po edhe tema filozofike. Libri 7 është ma i arrirë, është ma shumë kështu mesazhe sensibilizuese. Libri 8 është, si me thonë, monolog spiritual. Po. Nëse i pyet këngëtarët, çfarë ndryshon kënga juaj sot me këngën e parë, ata shumë prej tyre thonë, s'do doja ta kisha, kishte shumë ndryshime kështu me radhë. Te krijuesi duket sikur nuk qëndron kjo, se ata janë të kënaqur me secilin krijim tyre, por gjithsesi pak me ndryshimet ose zhvillimet të cilat i kanë bërë. Si qëndron situata me ju? Kujtohen poezitë e para dhe sa duken se ato kanë qenë të kompletuara në raport me mënyrën e shkrimit që bëni sot?